Unë për vete, jam i skandalizuar që 2 vjet e gjysmë pasi qeveria greke nxori urdhër arrestin, ende nuk e kemi kapur Klement Balilin. Jam i skandalizuar që Lul Berisha lirohet herët nga burgu dhe që mund të eci lirë në rrugët e Durrësit. Dhe jam i skandalizuar që këtë javë që keni gjyqin e Shullazit, ku Shullazi vet ka kërcënuar gjykatës dhe prokuror, aqsa prokurorët as nuk shkojnë në gjyq. Si ka mundësi që ky vend të ecë përpara kur ndodhin këto gjëra? E di që Fatmir Xhafaj dhe Arta Marku dhe Ardi Veliu do të gjykohen mbi faktin nëse do të jenë të aftë t'i vënë këta kriminal pas sekurave. Ishte ambasadori Donald Lu, i cili në fakt para 2 javësh ka folur për një situatë e cila sot në fakt ka patur një tjetër zhvillim, ambasada amerikane e cila ka dalë sot për herë të parë pra publikisht është përfshirë në një përplasje të fortë në prokurori mes Arta Marku dhe drejtuesve të rinj të prokurorisë dhe një grupi prokurorësh të cilët për arsye të cilat i kanë raditur dhe ata pra kanë refuzuar të marrin pjesë në shortin për trupin e prokurorëve, pra që do të lexoj pretencën ndaj bandës së ashtu quajtur të Shullazit. Sot ambasada e Shteteve të Amerikës ka reaguar fort. Zoti Lu para 2 javësh, zoti ministri në atë karrike ku jeni ju, më tregoi një palë çorap ku kishte peshqit e mëdhenj. Në parë mënyrë një shenjë edhe s'po them zhgënjimi, po mërzie e tij apo trishtimi që sa kohë ishte këtu nuk arriti dot të shikonte një peshk të madh brenda burgut. Tani pyetja është kur do të vijë ky moment që nga çorapet e Lus dhe ti imagjinoj peshku shkoi në qelitë e burgut. Në një emision që është zhvilluar këtu prej jush dhe 2 fakte ishte mbrojtur me një. E para zoti Lu në këtë karige përballë jush. Po ju anzora citimin. Po më prem, dëgjojmë një sekond. Citimin ju anzora. Tha që ka pasur peshë të mëdhenj që janë goditur tha. Por jo ajt sa prisnim ne. E para, bëjmë saksinë e para, po jo, është korrekte besoj. Më lejoni të ta dëshiroj më shumë kapin e peshëve të mesë Donald Lu apo jo. Dakor. Meqë jetoj këtu, Donald Lu ikun Kirgistan. Dakor. Ne jemi këtu. Po është një ambasador i nderuar në të vend dhe që ka ikur me kontribut për reformën e drejtësisë sigurisht. Dhe e dyta, tha që besoj që tash i ka ardhur momenti i shpjekur situata për shkak të punës që është bërë për të parë rezultatet e dhe ato erdhën pas 2 javësh. Ato ishin dhe janë duke në proces. Dhe kjo besoj që është do të ishte sqarimi më i saktë i asaj çfarë keni mund të bëni pyetje për reformën? Po, vetëm për çështjen e vetëm një sekond, pastaj dalim te reforma se do dalim patjetër. Po një pyetje kam për shembull Balili ende në kërkim. Çfarë po bën policia? Kishte sinjale edhe gjatë asaj interviste që diçka mund ndodhte, por nuk akoma asgjë. Ai është një rast flagrant. Jo, nuk është më shumë aq. Ska lidhje me ju. Jo, më ka lidhje sakoj që unë jam ministri i brendshëm dhe një person që ka një rrezikshmëri të nivelit të tillë ende është në kërkim, ka një lidhje. Dhe mos harroni shqetësimin amerikan, shqetësimi amerikan është follow the money, parat që po shkojnë ose mund të shkojnë nga kanabis apo aktivitetet e kriminale të heroina dhe të kokainë. Është më, nëse, kjo është një çështje që unë besoj se kam darë më shumë orë bizedimes, sigurisht. Se cili do në këtë tavolinë. Nuk e vëm dyshim. Jo thjesht me ambasadorin, po në mënyrë veçantë edhe me agjensitë serioze të Shteteve Bashkuara. Dhe ne punojmë ngushtësisht me ta, ngushtësisht me ta, për një sër çështje konkrete që kemi në zhvillim, disa prej cilave i përmendet ambasadori që janë të realizuara, disa i kemi në hetim aktualisht që po flasim, por përfshi këtu edhe çështjen e kapjes së Klement Balil. Edhe për shkak të faktit që jo vetëm se është i dënuar për një vepër të rënd penale në shtetin fqinj, por edhe për shkak të aktivitetit kriminal që ka kryer ai dhe lidhjet e tija në teritorin e Shqipërisë. Si fazë parë, ne kemi bërë një goditje të asetëve të tyre të ti kriminale, besoj se që ne mendojmë që rjedhi nga kjo aktivitet kriminal, përfshi dhe të famshmin hotel të Santa Quaranta në Saram. Dhe njëkohësisht kemi një grup të posaçëm që kemi ndërtuar së bashku me partnerët, por dhe me agjensitë të tjera ligjzbatuese këtu në vend që punojnë për të identifikuar dhe për të goditur
disa 2-3 raste të kësaj natyre siç është pa diet ku është, a ka një DNA ku është këtu është apo ta dinim konkretisht ku ishte, nuk besoj se do ta litni, do t'ju jepni më kënaqësinë që të vazhdonim këtë emision. Zoti ministër, për të gjë, a keni një koment? Nuk është i vetmi që ne jemi duke ndjekur gjithashtu. A keni një koment çfarë ndodh me dosjen Shullazi dhe si mendoni jam, a mund të punojë një në qetësi një polici dhe një prokurori kaq shumë e vënë në spotlight, në dritat e kritikave. Është një, është një rast tjetër, që ka të bëjë me një grup tjetër të me rrezikshmëri të lartë shoqërore, kriminale, me një aktivitet goxha të pasur kriminal, dhe që jo rastisht ka marrë vëmendjen edhe të partnerve dhe të organeve ligjbatuese dhe të policisë së shtetit, dhe është një nga ato grupe kriminale që janë në fokus edhe të operacionit forca e ligjit. Pavarësisht se disa prej antarëve të këti grupi sot janë në pritje të janë në një proces gjykimi në gjukatën e krimeve të rënda. Dhe besoj fort që gjukata e krimeve të rënda do të bëjë drejtësi e duhur në këtë rast. Po, Lela? Unë kisha një pyetje për qytetësit që parë për reformën ose ato që opozita i quan vetingun politik dhe ju nuk është se me sa kuptova, mund ta kemi kuptuar gabim, po ishit si më thënë neutral në kuptimin që nuk ishit kundërshtues siç kanë parë eksponent të lartë Partisë Socialiste ose e të tjerë që të jenë kundërshtues të Z-shëm. Po pyetja ime megjithatë është jo, nuk është se ka pas një kundërshtim ti mos pajtuse. Por, nuk bën rezervat, është kopje zbet, që na duhet, ndërpret, nuk ndihmon. Jo, edhe ju sot nuk mund të më thoni një gjithë qartë, nuk është një projekt i detajuar. Se ju vërtet ne flasim për projektin e vetingut në gjysor, edhe e përmendin dhe ta. Po u desh të së paku 2 vjet analizë, ju desh të paraqisin disa projekte, ju kaluat disa testeve ndërkombëtare, disa analizave krasimore me eksperiencat të ngjashme, i kalua dhe testit të Venecës që është sot këtu. Dhe, me shumë të drejtë opozita saj kohë, ku ne quam normën kushtetutë se tha, na sillni dhe mënyrën se si do ta implementoni, pavarësisht se kishim një aneks të detajuar të vetingut. Dhe ne sollëm paralelisht me ndryshimet kushtetuse dhe ligjin për vetingut. Okej, okay, megjithatë zoti Xhafa ju e pranoni që reforma në drejtësi ishte një reformë politike sepse u nis si qëllim, si vullnet politik, apo jo? Dua të them që jo, se pranoj. Kush e bëri? Kush e inicioi? Si qëllim dhe vullnet politik, por si realizim trupa politike? Si realizim nuk ka qenë politik. Po vullneti një trupe politike? Patjetër, të them çoi në reformën e drejtësisë. Patjetër, sepse unë më fal, kryetaria e komisionit parlamentar ishte një politikan, si puna ime, isha unë kryetari i komisionit, e drejtova unë atë proces. Dhe dua të them, është kjo majorancë, është kjo qeveri, është kjo forcë politike, Partia Socialiste që e ka iniciuar idenë një reforme të tillë jo në 2014-ën. Pyetja ime është po në 2008-ën kur i hodhi Dorashkën për një pak kombëtar për reformimin e drejtësisë, qeverisë asaj kohe dhe e refuzoi. Dhe sot s'ka asnjë arsye pse ky vend, ky popull të mos ja njohë këtë merit, të kontribut kësaj force politike dhe kësaj qeverie. Është e ndershme që ta bëj këtë gjë. Dhe s'ka asnjë arsye dhe Partinë Socialiste, qeverisë e saj, kryeministin e saj dhe ne të gjithë që kemi qenë atje e nderon ky fakt. Megjithatë po të mos kishte qendër hyrja opozitës, SPAKU do ishte në news sot, po ti besojmë, po patjetër, po ti besojmë draftit të parë. E ke tërësisht gabim. Më lini ta bëj pyetjen që nisa. Më fal, a kam qenë unë? Po shkojmë brapa, a kam qenë unë hartuesi pjesë e hartuesve të asaj reforme apo jo? Ka një qenë. Atëherë desha kam qenë unë, duhet të thotë se trupa politike i bën reformën gjyqësorit, domethënë e paketon reformën gjyqësorit të policisë etj. Por megjithatë nuk lejon të paketojë një reformë edhe për veten. Domethënë kush ja bën vetingun politikës? Politika gjyqësorit, politika policisë, ka pasur gjithmonë politikës askush. Dakor, ka pasur gjithmonë. Dhe kjo është ideja, më duket mua, e opozitës, të bëjmë vetë politikë. Po të hapni me kujdes çfarë un kam thënë publikisht, kam pasur gjithmonë një fjali që e kam përdorur vimësisht. Që ka qenë një dileme madhe, çështja se a kishte forcë dhe a mund të vetë politika të pastronte vetvetë. E kam thënë këtë para disa vitesh. Dhe në këtë dilemë të madhe,
pa dyshim nuk ka një eksperiencë ku politika të ketë pastruar vetvete. Nuk ka një eksperiencë të ngjashme, deri më sot. E kemi ligjin e dekriminalizimit. E hapim datë të diskutim. Mirë, dakord, po e kemi. Ka ende punë për të bërë. Si përvojë. E hapim datë. Por, ama, është, çuçi është ka plot raste, ku politika ka gjetur vullnetin, ligjvënësi ka gjetur vullnetin, për të krijuar instrumenta që të mund të ndihmojnë pjesë tjera të pushtetit të vetë pastrohen. Dhe sistemi ishte ndërtuar me tre pushtete, në cilin njëri nga pushtetet në rastin konkret, gjyqësori, ka detyrën e tij pikërisht të bëjë këtë gjë. Dhe ajo që pra u gjykua, që duke hedhur si hap parë pikërisht pastrimin e gjyqësorit, pastrimin e institucioneve të sistemit drejtësisë, kjo do të mundsonte që në një fazë të dytë, siç është ngritje dhe me ngritjen e institucioneve të reja, të mund këta të ruajnë jo thjesht dhe vetëm balancat e pushtetit, jo vetëm dhe thjesht mos teprin e kontrolit të një pushtet mbi pushtetet e tjera, por edhe kontrolin në mbi mënyrën e zbatimit të ligjit nga këto pushtete, që do thotë edhe pastrimin apo ndëshkimin e individja apo strukturave kjo është të tipu. Kjo teori, zoti Gjafa, për në praktik, nën muaj, Arta Marku s'ka... Edhe një, të lutem, zoti Lera, më pyetet për këtë gjë, unë po ju them, e kuptova konceptin edhe e di. Po ju them, SPAK-u dhe BKI-ja, zotëri, për çfarë janë ngritur? Janë ngritur për të hetuar dhe gjykuar prokuror? Jo, janë ngritur për të gjykuar korrupsionin. Në qeveri, po. Pra, çfarë do të bëjnë? Vetingun e zyrtarëve të lartë. Desha të nënvizoj animin politik. Po, thjesht nuk ka këto organet e reja, po që dhe zojën Marku, duket ashishare që nuk zojën prokurorisë vetuar për ta sjellë kasetën e babait. Këto jam duke thënë që ka pse. Nuk e ka bërë pra punën, ka diçka që pse. Është vetuar, është pastruar, nuk e ka bërë. Pse? Procesi... Se unë jam në drejtën të dyshoj që ka një anim politik, i cili do qoftë, mund të jetë socialist sot, demokrat nesër, republikan pas nesër. Unë nuk i ndaj ashtu. Ju keni qef të ndani prokurorët dhe gjyqtarët në socialist dhe në demokrat. Unë të siguroj për një gjë. 9 muaj gjumë, zonja Marku. Të siguroj për një gjë. Që gjyqtarët e korruptuar dhe gjyqtarët që mund të jenë në ndikim apo të influencuar edhe nga bota krimit, janë para se gjithash lidhje apo influenca të politikës pavarësisht ngjyrës, pushtetit të radhës. Nga përvoja ime modeste në këtë fushë. Kam një pyetje, në fakt e kam trajtuar në një shkrim pa ato 2000 veta kanë lexuar, këtë mund ta shohin 200.000 veta këtë tani këtë emision. Zvonës presidenti Amerikan para një jave deklaroi publikisht jam gati të bëj një test poligrafi që unë nuk jam autori i një editoriali anonim që ishte botuar në New York Times. Si që ju mund të adini, testi poligrafit përdoret në FBI, në CIA, në nivele... Po, nuk është, nuk, dhe po ashtu e di që nuk është elementi i vetëm që provon fajsin apo fajsin, jo, pa fajsin e dikoj. Jo, bile nuk, është edhe ata e quajnë element ndihmës. Pikërisht pra, jemi tek, se dhe vetingu nuk është... Teknologjia nuk është mjeti më i mirë për të shpjeguar pjesën vetingu, e brëndshme... anën subjektive të personave. Vetingu nuk fajson njeri. Vetingu ngre dyshime që dikush nuk e meriton këtë post. Fajson, po vetingu të qonë shpi. Po. Pra ti si politikan nuk e më drejtë thesh. Po nuk e kalove testin. Në gjete fajtor më pas nga bëgëroja. Po nuk e kalove testin e poligrafit. Nuk mund punosh në FBI për shumë. Po gjete nga bëgëroja shkon në burë. Jo, jo, nëse nuk gjendesh fajtor, se ja kam bërë këtë pyetje zotit Alibej, kam patur para një javë bashkë me qenë Alfred. Dhe i thash, po në rast se, okej, okay, ky organizëm i ri e përjashton temi Fatmir Xhafën. Dhe sigurisht momentin që e përjashton Fatmir Xhafën bëhet subjekt i hetimit të BKH-s apo automatikisht për pasuri e gjëra të tjera. Po në momentin që BKH-ja dhe gjykata speciale nuk gjen shkelje, atëherë çfarë ndodh me Fatmir Xhafën? Zoti Aliberi tha në sudi që prap ky politikani rrin në shtëpi, nuk kthehet më në politikë. Pra këtu ka një çik dimendosje pushtetja, po se s'mund dali një organ mbi një gjykat. Dikush që nuk e kalon testin e poligrafit nuk mund të punojë në FBI, nuk mund të punojë në CIA, nuk mund të punojë në policitë e shteteve. Nuk është që nuk nëse është më e komplikuar se ashtu. Po ajo që duhet të më shkjo, që unë nuk po them që poligrafit bëhet
Se baza... kemi kërkuar dhe ne poligrafin, ha? Kemi dash ta blejmë, ta marrim. Po edhe... kemi njerëz që ta bëjnë poligrafin. E kemi kërkuar ta blejmë. Do trajnim posaçëm. Absolutisht. Dhe këtu duhet të trinca amerikan këtu në Shqipëri pikërish... dhe duhet dish që një poligraf zgjat një ditë, minimumi. Dhe pikërisht këtu duhet dal. Që un mund të besoj më shumë një specialisti amerikan poligrafit. Dhe makinës poligrafit që kushton 10.000 dollar, mos gaboj 10.000 dollar. Po mos shkojmë këtu. Opozita propozon. Sepse të paktën për disa. Propozon diçka më të tjerë se poligrafi, Eduard. Poligrafi është shumë vjetër, është vetingu, vetingu ta vëzhgojnë dhe ta monitorojnë të njëjtat trupa që janë sot që merren me procesin e vetingut të gjykatës dhe prokurorëve. Po po është më e thjeshtë se kaq. Jo, po puna është se ja trupat e vetingut. Nuk e kam parë këtë projekt të shtjelluar të opozitës. Më jep mundësinë që kur ta shoh, flas. Okej. Kam një vendim. Sot kam një deklaratë ose më thën një projekt në një vijë të përgjithshme për qëllimin e tjera tjera. Po jo parimisht nuk jeni kundër, le të themi. Parim nuk jeni automatikisht kundër. Ne nuk kishim ne nuk do të bënim as BK-n, as PAK-un, as gjitha këto nëse do ishim kundër për të gjë. Ka një pyetje nga një shikues, Klodiana Meta, i cili thot pse to duket sikur ka ngjecur vetingu i policëve. Procesi. Jo, nuk që nga i vëmendshëm shumë. Nuk ka ngecur, por është dashur të bëhet një infrastrukturë e nevojshme, përgatitja, ngritja e institucioneve, ngritja e strukturave, objekti, janë disa akte nënligjore, jemi pak të vonuar në kohë, kjo është e vërtet, por edhe disa impenjime edhe të partnerve, sepse që do të duhet të jenë të angazhuar në këtë proces, e kanë zhvendosur gjithashtu në kohë. Kemi diskutuar me ta dhe besoj që do të jetë temë e diskutimit nesër me ambasadorin e ri të Bashkimit Evropian që do ta mirëpres në zyrën time, edhe kjo çështje për mënyrën se si do të ecim përpara, për shkak sepse ne atë proces në një farë mënyrë kemi besuar gjithashtu monitorimit dhe asistencës së tyre. Okej, okay, zotë ministër, ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Ishte zoti Xhavaj, Fatmir Xhavaj, kërkoj ndjes, dhe shbëra lapsus freudian. Po besoj mirë kuptoni. Ishte Fatmir Xhavaj me ne. Falenderoj Eduard Aloshën dhe Alfred Elen. Restore rikthesë ishte ende në orën 21 deri atëherë nga Sokol Valla. Natë mirë. I mirë strukturuar kriminal që ka për bazë lidhje të forta familjare dhe krajnor. Është një grup që ka pasur lidhje me ose influenca shtetërore në kohë të ndryshme, në nivel lokal dhe në nivel qendror. Gjithë audiopërgjimi është një gjë tërësisht e sajuar, një gjë tërësisht e montuar me një qëllim të vetëm, për të bërë shantazh ndaj me si ministër i brendshëm. Nuk kam folur dhe nuk kam ndërmend të flas deri ditën që hetimi, institucionet e shtetit në detyrim të ligjit do të nxjerrin verdiktin e tij. Elementët opozitës janë përfshirë në këtë montazh politik. Ato që akuzojnë nuk qëndron fakt. Absolutisht nuk ka pasur lidhje as direkte as indirekte në këndvështrimin tim. Është thjesht më shumë një gjë për konsum politik dhe elektoral, se sa një gjë që do të mund t'i shërbente realisht procesin.